Pavarësisht përpjekjes së dy grupimeve në Partinë Demokratike, Enkeleda Libejaj dhe Sali Berishës për të zgjidhur në Komisionin e Ankimimeve dhe Sankcioneve regjistrimin e partisë në zgjidhjet e 14 majit, ky vendim i rëndësishëm do t'i takojë sërish kreut të KSZ-s Ilirian Celibashit. Në një mbledhje me dyert të mbyllura, KAS ashtu si KSZ nuk njohu Sali Berishën kryetar të PD-s, duke ja refuzuar ankimimin që kreu i rithemelimit i bëri vendimit të Celibashit. Ka si konstaton se objekti ankues nuk legjitimohet në ankimimi kundër vendimit të komisionerit dhe se kasit i mungon kompetenca për të vendosur si instancë fillestare regjistrimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë të përfaqësuar nga kryetari Sali Berisha, si subjekt zgjedhor në zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023, sikur se kërkohet nga ankuesi. Sipas KAS, Berisha nuk ka legjitimitetin për të ankimuar vendimin e Ilirian Celibashit për sa kohë kreu i KSZ-s në bazë të gjykatës ka përcaktuar që të drejtën e regjistrimit ose jo të PD-s e ka Lulsim Basha dhe personat që ai ka deleguar kompetencat. Ndërkohë Komisioni i Ankimimeve rrëzoi edhe ankimimin e Enkeleda Libejaj që kundërshtoi vendimin e Celibashit për të vënë kusht për regjistrim detyrimin ligjor që deklarata solemne për zgjedhja të jetë me firmë të Lulsim Bashës, kryetarit të dorëhequr, që i duqi afatet e vëna në KSZ për ta dorëzuar. Vendimi i komisionerit është për nga natyra e tij vendimi ndërmjetëm. KAS-i është instanca ankimimit administrativ dhe jo instanca e shurtimit fillestar të kërkesave. Kjo do të thotë se ai nuk mund të shprehet për themelin e kërkesave pa u shprehur më parë komisioneri si organ kompetent për shurtimin dhe zgjidhjen e tyre. Tashmë do të jetë Ilirian Celibashi që do të shprehet me vendim përfundimtar nëse do ta bëjë apo jo regjistrimin e PD-s në zgjedhje, edhe pse mungon dokumenti me firmën e Bashës.